Borebardha dhe shtatë xhuxhat, një përallë e pavdekshme. Në një bot të largët, jetonte një mbretesh e bukur, Borebardha. Por, ajo nuk ishte vetëm e bukur, por edhe e mirë dhe e drejt. Mbas vdekjes së mamës, baba i saj u martua me një grua tjetër. Kjo grua ishte e keqe dhe xhelozonte bukurinë e Borebardhës. Mbas vdekjes së babait, mbretëresha e keqe urdhëroi Borebardhën të jetë shërbëtore. Por Borebardha nuk e humbi shpresën dhe vazhdoi të jetë e mirë dhe e buzëqeshur. Një ditë, mbretëresha e keqe urdhëroi shikuesin e saj të çonte Borebardhën në pyll dhe ta vriste. Por shikuesi nuk mundi ta bënte këtë dhe e lëshoi Borebardhën në pyll. Borebardha u gjend vetëm në pyll, por ajo nuk u friksua. Ajo vazhdoi të ecë derisa gjeti një shtëpi të vogël. Kur hyri brenda, ajo pa 7 krevate të vogla, 7 luk të vogla dhe 7 çanta të vogla. Ajo kuptoi se në atë shtëpi jetonin 7 xhuxha. Borebardha pastroi shtëpinë dhe gatuan për xhuxhat. Kur xhuxhat erdhën në shtëpi, ata u befasuan kur e pan Borebardhën. Xhuxhat u gëzuan kur e pan Borebardhën dhe e pranuan atë si mikun e tyre. Ata i than asaj se mund të qëndronte me ta në kush që të kujdesej për shtëpinë. Borebardha dhe 7 xhuxhat jetuan të lumtur. Por mbretëresha e keqe zbuloi se Borebardha ende jetonte dhe vendosi ta vriste. E para, ajo i dërgoi Borebardhës një korset të ngushtë. Por xhuxhat e shpëtuan Borebardhën nga vdekja. E dyta, ajo i dërgoi Borebardhës një furçë helmuese. Por përsëri, xhuxhat e shpëtuan Borebardhën. E treta, ajo i dërgoi Borebardhës një mollë helmuese. Këtë herë, Borebardha ra në gjumë të thellë dhe e gjithë shtëpia ndjeu dhimbje. Xhuxhat e sollën një princ në shtëpi. Ai e puthi Borebardhën dhe ajo u zgjua. Kjo ishte puthja e së vërtetës. Princi dhe Borebardha u martuan dhe jetuan të lumtur deri në fund të jetës. Ndërsa mbretëresha e keqe u ndëshkua për veprat e saj të këqija. Përalla e Borebardhës dhe 7 xhuxhave është një mësim i vlefshëm për të gjithë. Ajo tregon se mirësia dhe drejtësia triumfojnë gjithmonë mbi të keqen. Pothuajse çdo fëmijë e njeh këtë histori. Ajo është përalla e dashurisë, e mirësisë dhe e triumfit mbi të keqen. Në këtë video, ne kemi treguar përallën e Borebardhës dhe 7 xhuxhave në mënyrë të thjeshtë dhe tërheqëse. Shpresojmë që kjo do t'ju pëlqejë. Ju ftojmë të ndani këtë video me fëmijët tuaj. Ata do të mësojnë më shumë se thjesht një histori. Ata do të mësojnë vlerat e mirësisë dhe drejtësisë. Kjo përallë është më shumë se thjesht një histori. Ajo është një mësim jetësor. Ajo tregon se çdo person ka për brenda vetën një forcë të madhe që mund të triumfojë mbi të keqen. Përalla e Borebardhës dhe 7 xhuxhave është një histori e bukur dhe e fuqishme. Ajo tregon se dashuria, mirësia dhe drejtësia triumfojnë gjithmonë mbi të keqen. Ju faleminderit që ndiqet këtë video. Shpresojmë që të keni mësuar diçka të vlefshme nga kjo përallë. Ju urojmë një ditë të mrekullueshme.